krejtëri në qytetin e Vlorës që ndërthuri jetesa me shërbime të ndryshme. E para marinë e klasit botëror në vend, për jahte dhe mega jahte, ku mund të jetoni ndryshe, plot komoditet dhe të eksploroni bukuritë paprekura të bregdetit Adriatik dhe jon. Apartamente premium me pamje nga deti, një shëtitore buzdi me shërbime të standardeve dhe brendeve më të njohura, hotele me pesyje të brendeve ndërkombëtare, ndër më të mëdhat, të njohur për ridimensionimin dhe rivlerësimin e zonave, në të cilat pozicionohen parqe, lungomare, plaza, plazhe private dhe vende parkimi në një projekt të vetëm, i cili lidh në harmoni dhe vazhdimësi lungomaren me pjesën tjetër të qytetit. Projektuar nga studioja e arkitekturës prestigjioze ndërkombëtare XDGA dhe me një strategji të markës nga agjencia me famë botërore CBA Ogilvy Group. Vlora Marina vjen si një investim i rëndësishëm në bregdetin shqiptar, duke synuar të sjellë një ndikim të madh në zhvillimin e turizmit dhe ekonomisë në vend, si dhe duke shndruar Vlorën në një destinacion turistik ndërkombëtar. Zoti Xavier, cila ishte ideja e këtij projekti? Është një projekt shumë interesant, diçka e re për Vlorën dhe duket të integruar mjaft mirë me arkitekturën e qytetit. Po, në fakt ne kemi mjaft kohë që punojmë në Vlorë, që do të thotë se e njohim qytetin mjaft mirë. Një qytet shumë interesant. Absolutisht, por ka qenë i ndarë nga deti, le të themi para 5 vitesh, dhe filluam duke bërë lungomaren, duke bërë një shëtitore të re, plazhin e të tjerë. Që është një prej projekteve më të mira që kemi pasur vitet e fundit në një qytet. Faleminderit. Po më pas? Hapi tjetër që ne ndërmorëm ishte të krijonim këtë park, i cili lidh lungomaren me qendrën e qytetit, pra një hapësirë e madhe publike me shumë gjelbërim, energji. Shumë e rëndësishme për Shqipërinë, sepse aty ndodhet shtëpia ku u formua qeveria e parë shqiptare. Dhe kjo u bë një prej elementëve kryesor të parkut. Pra, duke pasur shumë hapësirë publike, menduam që lagja e re mund të jetë shumë e dendur dhe shumë e gjallëruar. Në katin zero, ndodhen të gjitha dyqanet, lokalet, restorantet. E gjithë zona do të jetë mbushur me dyqane dhe restorante? Po, në katin zero. Pse ky projekt është ndryshe nga projektet e tjera në qytet? Densiteti është një prej aspekteve të tij. Donim që të ishte vërtet urban dhe i mbushur me jetë, po ashtu forma e ndërtesave nuk është frymëzuar nga vjen, nga ndonjë gjë e parë në ndonjë vend, por është frymëzuar nga situata, është frymëzuar nga marina. Nga situata në qytet dhe nga marina? Absolutisht. Këto janë apartamentet. Shumica prej apartamenteve ka një pamje të plotë të detit. Sigurisht, prandaj edhe ne e patëm këtë plan, ku ndërtesat në katin e dytë lëvizin nga i pari në mënyrë që të kenë një pamje maksimale të marinës dhe detit. Mendoj se kjo është pamja më e mirë. Absolutisht, këtu shikoni ndërtesat në formë shkallë, të cilat janë ndryshe nga tjerat për të pasur këndë shikimi për të gjithë. Kjo është forma kryesore e planit dhe është bërë në këtë mënyrë që të lejojë hapësirë të bollshme të jashtme për çdo apartament. Ju e njihni mjaft mirë Vlorën, por po ashtu keni bërë edhe shumë projekte jashtë. Pse ky projekt është kaq i rëndësishëm? Si mundet që një projekt të ndryshojë qytetin? Mendoj se ka një aspekt të rëndësishëm që ndryshmërie. Që prej fillimit ne kemi menduar se si të mbrojmë apartamentet ndaj diellit. Pra, tipari kryesor arkitekturor i ndërtesave është klaustra. Pra, këto hapësira me fasada anësore, të cilat ndihmojnë privatësinë e apartamenteve, por po ashtu ofrojnë mbrojtje edhe ndaj diellit. Lejojnë mjaftueshëm dritë të hyjë në apartamente, por po ashtu i mbron ato. Pra, ne mendojmë që nëpërmjet kësaj veçorie arkitekturore, ne nuk do të kemi nevojë për ftohjet në apartamente. Po ashtu është shumë interesant, pasi ju thatë që në fillim, se më parë qyteti i Vlorës ka qenë pak larg detit. Tani me lungomaren shumë njerëz nga Vlora shkojnë atje, sidomos gjatë verës. Por me këtë projekt të ri, besoj se do të gjallërohet gjatë gjithë vitit kjo zonë. Ky është qëllimi, po. Mendojmë se për shkak të densitetit, do të kemi një qendër të dytë në qytet. Si që folëm më parë, ekziston shëtitoria, e cila kalon përgjatë gjithë bregdetit.
Zona do të integrohet me shëtitoren? Absolutisht, elementi që ndronë në këtë projekt. Pra do tjetë një vazhdimi lungomarës? Po, kjo është pika kryesore. Dhe sa vende do të ketë për ankurimin e varkave? Do të ketë disa qindra. Kjo do tjetë pamja përfundimtare e projektit? Absolutisht, si që mund të shikoni, ne kemi shumë pa ngjyra. Klaustrat do të përgatiten me beton para fabrikat, por beton me ngjyrë. Beton me ngjyrë? Po, e shikoni këtë blum këtu, ka edhe të tjera në ngjyrë të bardhë, ka edhe një ngjyrë të tretë këtu, e cila përsëriten në disa prej fasadave, dhe është një ngjyrë e errët. Pra kemi këtë kontrastin midis formave të ndryshme. Dhe shkallët e bloqeve të ndërtimit jo vetëm që janë drejtuar detit, por po ashtu në anën tjetër ndaj qytetit, pasi do të ketë një pamje natën. Pamje e qytetit dhe kalas kaninës, mendoj, e cila është po ashtu shumë e bukur. Po ashtu, keni malet nga pas dhe ne mendojmë se integrohen. Një cilësi shumë e mirë e Vlorës. Është një projekt i mrekullueshëm. Shpresoj po ashtu të ndryshoj dhe pamjen e Vlorës. Jam i sigurt që ka për ta ndryshuar. Cili është targeti që ju synoni të keni në këtë projekt? Para se të përgjigjem kësaj pyetje, Bledi, më lejo të them që grupi Balfin ka krijuar tashmë një eksperiencë për ndërtimin e resorteve turistike në vend. Fal konsolidimit të kësaj eksperiencë, në fakt ne jemi bashkuar investitorëve të Vlora Marinës. Duke menduar që Vlora është një qytet mjaft i rëndësishëm në zhvillimin e turizmit bregdetar shqiptar, është ekonomia blu më e zhvilluar në vend dhe ne mendojmë që zhvillimi i këtij projekti do sjell dinamika të reja në zhvillimin ekonomik të qytetit të Vlorës. Nëse konsideroj edhe ndërtimin e marinës, e cila në fakt ka filluar dhe bëhet operative në vitin 2025. Pra për 3 vjet po themi, 2025, marina është operative dhe pjesa e parë bashkë me pjesën e parë të banimit të shërbimeve. Po Vlora ka mungesa theksuara hotelerie. Ky kompleks do jetë një koncept edhe hotelier në vetvete? Po, koncepti i këtij projekti është ai që ne e quajmë mix use dhe ka dy hotele, ka pjesën rezidenciale, ka pjesë komerciale, ka anafërsi të vet marinën, siç thash. Projekti është i standardit mjaft të lartë ndërkombëtar dhe shkon mjaft mirë në harmoni me originalitetin dhe me planet e zhvillimit të qytetit të Vlorës. Për të ardhur tek pyetja juaj, kush është klientela jon? Ka interes të jashtëzakonshëm nga të huajt, veçanërisht italianët, ndoshta nga afërsia, ndoshta nga që në qytetin e Vlorës gjuha italiane flitet masivisht, por ajo që ne besojmë është... Kulinaria është e mirë, kulinaria, mentalitet italian jetë, por pyetja është... Çmimi është mjaft interesant. Në... Si është çmimi i këti kompleksin në raport me komplekset të ngjashme në Europë? Nga diskutimet që ne kemi me klientelën tonë, por dhe nga studime që ne kemi bërë me agjensi të specializuara, çmimi është jashtëzakonisht me diferencial, pra është shumë kompetitiv, dhe jo vetëm çmimi i blerjes. Ajo që e bën mjaft atraktive është edhe kostoja e mirëmbajtjes e një objekti. Një person para se të bëjë një investim mendohet dy herë. Edhe kostoja e mirëmbajtjes është i gjithë shpenzimi që një investitor, një blerës potencial ka për mirëmbajtjen e këtij objekti. Ju tashmë e dini, besoj që në të gjitha komplekset që ne ndërtojmë, ne ofrojmë shërbimin e mirëmbajtjes. Nëse e kuptoj qartë, unë do të thotë që një italian, po marrim italianët me që ju thatë që janë kryesorët të interesuar tani, që do të blej një apartament aty, e shfrytëzon në kohën që ai ka nevojë. Dhe në kohën tjetër, ai ju ai jep ju dhe ju i paguani qiran? Patjetër. Ne e fusim në një program që ne e quajmë. Pa u lodhur ai të gjej njerëz. Ai jeton i lumtur, ai jeton i lumtur në shtëpi. Po ju kryeni të gjithë shërbimet. Ne kryejmë të gjitha shërbimet. Për shipastrimin, rregullimin, çdo gjë tjetër dhe ai merr vetëm security dhe ai merr vetëm të ardhurat. Të ardhurat e shfrytëzon për veten që e jep në dispozicion. Pra do të keni edhe konceptin e hotelierit, gjë që shton dhe volumin hotelier të qytetit apo jo? Patjetër, patjetër. Do të ketë hotele? Do ketë dy hotele. Ne jemi duke negociuar me brande mjaft të rëndësishme. Hotele self-made apo international? No, janë brande internacionale. A janë brande ndërkombëtare, të njohura? Po. Ato fillojnë, duhet të fillojnë diku nga viti 2024, kemi një parashikim ne të ndërtimit të hoteleve dhe duhet të zgjasë diku këtë 3 vjet. Kanë treguar interes brande ndërkombëtare? Shumë interes, ne jemi në negociat me disa brande dhe po zgjedhim më të mirë. Janë të niveleve të larta ndërkombëtare? Me 5 yje. Pse ky projekt është ndryshe nga ndërtimet e tjera? Në bregdetin shqiptar janë ndërtuar shumë godina, ka projekte të tjera ndërtuar. Pse ky është një koncept ndryshe? Ky është një koncept ndryshe, pasi në vetvete ky, siç thash, është mix use, i ka të gjitha shërbimet, ndodhet në gjirin e Vlorës, që është mjaft interesant si gjirë, ka 120 gjire dhe prania e marinës pranë këtij projekti e bën mjaft interesant projektin në vetvete për të gjithë ato që pëlqejnë ultimin, pëlqejnë të kenë një shtëpi të dytë në Bregdet.
Kjo është dhe bregdet dhe qytet. Kjo është edhe e mira e këtij projekti, sepse ti je në mes të qytetit dhe je gjithashtu në një ny ndërlidhje të Shqipërisë me gjithë rivjerën. Sa do ndikojnë investimet e mëdha që janë aeroporti dhe tuneli i Llogaras në këtë projekt? Është dëgjoj Blendi, është shumë e rëndësishme që investimet private shoqërohen me iniciativa të qeverisë në këtë drejtim. Dhe aeroporti i Vlorës dhe hapja e tunelit të Llogaras mendojmë që janë kushte të domosdoshme dhe që do rrisin frekuencën e turizmit në bregdetin e Vlorës dhe të jugut të Shqipërisë thellësisht. Ju folët për klientelën ndërkombëtare, thatë që italianët janë më të interesuarit, po klientela shqiptare? Shqiptare e Shqipërisë, po flasë e Kosovës, shqiptarëve të Maqedonisë dhe tjerë. Patjetër, edhe klientela shqiptare, ajo klientele e cila kujdeset shumë për cilësinë e ndërtimit dhe të infrastrukturës urbane, dhe patjetër ajo klientele e cila ka intencion apo ka dëshirë të ketë një kthyeshmëri sa më të madhe të investimeve të tyre. Siç unë e përmenda, ne ofrojmë pa parë jo vetëm si cilësi të jetës, përmirësim cilësisë jetës personale, por edhe si një mundësi investimi. Siç thash në fillim, ne ofrojmë të gjitha shërbimet e passhitjes, ne administrojmë pronën e bler nga kushdo, shqiptar, juaj, emigrant, me të gjitha shërbimet, me një kosto shumë kompetitive krahasuar me menaxhimin që mund të ndodhi kësaj prone kudo në vend, jo në Europë, por në vendet e rajonit. Ne kemi bërë studime tregu për këtë. Kështu që bërë studime tregu për ta parë se si mund të bëhet dhe jemi thellësisht me një diferencë shumë të madhe në koston e shitjes dhe në koston e mirëmbajtjes. Po shërbimet që do të ofrojë rreth e rrotull kompleksi janë të menduara? Ajo që na ka çuditur shumë dhe na ka surprizuar pozitivisht Blendi, përveç kërkesës së lartë për rezidenca, na rezulton që ka një kërkesë mjaft të madhe nga brandet ndërkombëtare, por edhe brandet lokale. Ndërkombëtare. Pra ka interes edhe nga brandet ndërkombëtare për pjesën e shërbimeve dhe pjesën e hapur? Patjetër, ne jemi duke negociuar tani me disa, unë nuk mund të përmend emra në fakt, se jam duke zgjedhur, jemi në fazë negociate me to, me brandet më të mira, si në fushën e hotelerisë, si në fushën e brandeve të tjera. Për shembull, mund të konfirmoj që një nga brandet më të mëdha në ofrimin e gjimit amerikan është një nga brandet më të mëdha. Po administrimi i zonave të përbashkëta do bëhet nga ai që do thotë, jo secili që ble një dyqan ose është pronari i dyqanit mund ta bëjë çfarë dojë. Do të jeni ju që do t'ja impononi konceptin se çfarë do të jetë. Një gjithë koncepti, ne kemi bërë një studim me një nga kompanitë më të mëdha të turizmit në botë, në Horvat International. Dhe kemi përcaktuar se kush do jenë shërbimet e nevojshme, gjithë menaxhimi, pra dikush që blen një objekt në një farë mënyrë është i kondicionuar që të zbatojë konceptin që ne kemi. Dhe më pas administrimi i gjithë pjesës tregtare do bëhet nga ne. Dhe ajo do funksionojë si një qendër koncept i cili shërben gjithë investimit, pra gjithë investimit. Përndrysh asnjë brand nuk vjen nëse ti e lësh. Është diçka e re, sepse kam përshtypjen kjo nuk ka ndodhur. Tërësisht i ri. Nuk ka ndodhur në Shqipëri ndonjëherë. Dhe një pyetje të fundit, një njerëz që është duke të parë tani, pse do t'i sugjeroje ti që të bëj pjesë e këtij investimi, pra të shifte mundësinë për të investuar në këtë projekt? Shumë e thjeshtë, ne, si thash, projekti është i standardit ndërkombëtar, një cilësie jashtëzakonisht të lartë. Fokusi jon, po dhe dëshira dhe kërkesa nga të huajt, e imponon cilësinë shumë të lartë se çdo projekt që ne kemi bërë deri më tani, çmimi mjaft i lëvërtitshëm, menaxhimi i pronës, futja e pronës në renting program duke siguruar të ardhurat dhe përfitueshmëri dhe kthim shumë të shpejtë investimit. Përse Vlora Marina është një koncept i ri jetese? Vlora Marina është një koncept i ri, sepse është një destinacion mark, është krijimi i identitetit të një destinacioni. Është një vend, një zonë ku njerëz nga gjithë Shqipëria, njerëz nga gjithë bota do të shkojnë të argëtohen. Do të jetë një destinacion ndërkombëtar? Padyshim që do të jetë destinacion ndërkombëtar për të bërë njerëzit që do zbulojnë Shqipërinë, ta eksplorojnë dhe do të thoja një rajon, një shtet të panjohur. Dhe në fakt është destinacioni përsosur ku bashkohen deti jon dhe deti Adriatik. Pa diskutim, dhe kur krijuam konceptin e markës, kjo ishte strategji. Ç'është koncepti i markës? Koncepti i markës është tregimtari. Kur punojmë tek CBA-ja, mbi një markë, me një markë të re, fillimisht kuptojmë vendodhjen, pastaj kuptojmë konceptin e projektit, pastaj përcaktojmë strategjinë dhe bazuar mbi këto, përcaktojmë të gjithë sistemin identifikues vizual, që kryesisht konsiston në logon. Por si u zgjodh kjo logo dhe këto ngjyra? Logo ja frymëzua nga ky koncept. Inspired by the sea, frymëzuar nga deti, udhëhequr nga erat, pastaj logoja mbështetet mbi tre shtylla. Lëvizjet që siç e shihni në logo janë lëvizjet e detit dhe të erës. Pastaj këto lëvizje personifikojnë shkrirjen e dy elementëve, të dy deteve të Adriatikut dhe Jonit. Por gjithashtu është shkrirje e V-s për Vlorën dhe M-s për Marinën.
of Marina. Pra, kjo do të thotë se kemi mën, vën, erën dhe detin, dhe gjithashtu valet dhe detin, dhe pastaj shumë të rëndësishme ishin ngjyrat. Ngjyrat e flamurit të Shqipërisë. Pse? Jemi treguar tepër autentik. Emri Vlora, jemi emri i qytetit, shumë autentike. Shumë i rëndësishëm për historinë e Shqipërisë. Po, prandaj e kuqja ishte më rëndësi. Por kemi luajtur edhe me blun. Por nuk deshim që bluja të ishte bluja e detit. Donim një blu që të ishte më premium, prandaj kemi përdorur blun e errët. Dhe bluja e errët na lejon që të tërheqim njerëz nga mbarbota në Shqipëri, në Vlorë, me një ndjesi më premium dhe të tërhequr nga një stil jete më i gjallë. Cili ka qenë reagimi i parë kur ndaluat në atë vend? Të mrekulluar jashtë mase nga vendodhja e Vlorës, nga vetë projekti. Dhe mendoj se si një i huaj u mahnita nga Shqipëria. U mahnita nga amplituda e projektit. Është një nga gjërat më të mira që mund t'i ofrojë Shqipëria këtij projekti. Det, qytet, mal, vende historike. Gastronomi të shkëlqyer, por kam një pyetje. Pse një i huaj, një ndërkombëtar, do të vinte të blinte një pronë në Vlora Marina? Se përgjatë detit Adriatik dhe jon ka shumë oferta. Sigurisht, kur ne punojmë për identifikimin e një destinacioni, duhet të marrim parasysh dy elementë kryesorë. Anën emocionale dhe anën racionale, po. Dhe kur je mysafir, kur je klient, mendon gjithmonë me të dyja lobet e trurit. Ana emocionale e Vlora Marina është padyshim vendodhja. Gjendet shumë pranë aeroportit, shumë pranë qendrës së qytetit, shef vazhdimisht detin, shumë pranë jugut të vendit, që ka një det të bukur. Shumë pranë peisazheve të shumta, maleve të tjera. Një gjë tjetër të cilin e konsideroj të rëndësishme kur mendon se pse do të shkojë në një vend, gjithashtu një anë emocionale, është koncepti në vetvete. Koncepti duhet të jetë i joshës dhe duhet të ketë shumë jetë përreth. Shëtitorja, hotelet, restorantet duhet të ndihesh i lidhur. Duhet të qëndrosh në atë vend sepse është destinacion mark. Krahasuar me projekte të tjera që keni parë në vende të tjera, ç'i mund të thoni për këtë projekt? Mendoj se ky projekt është së pari vërtet autentik. Kjo është shumë e rëndësishme për mua. Shikoni, është i lidhur me realitetin e Vlorës, me historinë e Vlorës dhe mendoj edhe me historinë e Shqipërisë, gjë që është shumë, shumë e rëndësishme për ne. Si specialistë markave, ne pëlqejmë projektet e veçanta. As a branding experts, we love authentic projects. Thank you. Faleminderit.